Bir şehirden mesinto Ramazan iplot mashi. Televizioni i Prizrenit në bashkëpunim me Këshillin e Bashkësisë Islame në Prizren gjatë muajit të Ramazanit do të organizojnë emisione me imamëve teolog të komunës sonë, duke trajtuar tema të ndryshme sociale, kulturore e fetare. Ramazani plot mëshirë. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit, Mëshiruesit, Mëshirëplotit, të nderuar teleshikues të televizionit Prizrenit. Ju përshëndesim me përshëndetin islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, mirësit, begatit e Zotit qofshin mbi ju dhe familjet tuaja. Por i takohemi sërish, këtu në ambientet e televizionit Prizrenit, me xhallar të ndryshëm, ku gjatë gjithë muajit bekuar Ramazanit do të jemi së bashku pranë ekraneve tuaja. Emisione këto të cilat mundësohen nga Këshilli i Bashkisë Islame të Prizrenit në bashkëpunim me televizionin Prizrenit. Ndërsa sot, të ftuar kemi hoxhën ton shumë të nderuar Amir Efendi Ademi, imam në xhamin e re të fshatit Lubisht. Hoxhë Efendi, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Hoxhë Efendi, si është atmosfera këtë Ramazan në fshatin tuaj dhe tek xhamati juaj? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah në falenderojmë, salavatet ja dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Valon efendi, se përket këtij Ramazanit, ni alhamdulillah të madhe të themi, pasi që u lirum pak prej pandemisë dhe përjetimi i Ramazanit është shumë më ndryshe, shumë më shlir, edhe më të kënaqur, mund të themi kështu shlir që po ndihet atmosfera e Ramazanit, qoftë para iftarit, qoftë gjatë namazit të ravive, në përgjithësi këto ditët që i lam pas, kaluam shumë mirë. Dhe shpresojmë që deri në fund do të kalojmë edhe më mirë, në mesin e këtyre mirësive të cilat ne do të kalojmë, shpresojmë edhe Ramazanit të kalon mirë me neve. Amin, inshallah, shpresojmë Hoxhë i nderuar që sa më parë t'i kthehemi atij normalitetit të plot, pra edhe Amin. Për aktivitetet, gjithashtu edhe për vizita. O gjendëruar, por i kthemi temës tonë, pra tema është e një rëndësie shumë të veçantë, pra dashuria dhe respekti ndaj të moshuarve. A je për rëndësi islami dashuris apo kujdesit ndaj të moshuarve? Sa i përket temës së përzgjedhur, po është arsyeshme që të folim diçka rreth kësaj gjenerate që është në moshën e shtyrë, që po thuaj se kohën moderne, po i kemi lënë pak anësh dhe deshte pak të folim lidhur me ato se çka na thot Allahu subhanahu wa taala, çka na mëson Resulullah sallallahu alaihi wasallam për këtë lloj të njerëzve, për këtë moshë të shtyrë, se çfarë duhet të cilja jon, si duhet të cilëmi me ta, në çfarë mënyrë të veprojmë me këta njerëz. Dhe gjatë leximit të teksteve lidhur me këtë temë, hasanani në të të në një asi statistikë që bota përëndimora, po bota pas të cilës ne povrapojmë shumë, dikur në vitin 1982 patë në konferencën e parë ku është jeluan qështjen e problemit të pleqve, do të të si të trajtohen pleqë, në qëfar mënyra ta të cilën me këtë kategorit të njerëzëve, a të kujdesin, do të thotë, diçka me to, me këta njerëz. Dhe kështu do thëtë patën disa konferenca ndërkombëtare, mes në të cilave kishte edhe temat të ndryshme, me tituj të ndryshëm të asaj që ka do të shtjelohet në këto konferenca, ku në mesin e titujve që kishin do thëtë shtoani jetën viteve, ishte një prej titujve të këtyre konferencave. Dhe në fund, pas gjitha atyre që i mbajtën dhe ke konferenca e dytë në 2002, i morën do vendime mirë, po ato të gjitha mbetën vetëm shkronja në fletë dhe asgjë nga ajo su zbatu. Ndërsa, se i përket asaj se që kanë mësonë Allahu subhanu wa ta'ala dhe që kanë mësonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e kemi një qasje krejtësisht ndryshe. Dhe thotë që Allahu subhanu wa ta'ala në përmjet Kur'anit në informonë se njerë ju kalonë në përfazat të ndryshme prej lindjes, do të në moshën e rinis, në moshën e kur është njerë ju i fort, tani kalonë prapë pas asaj moshët fort, kalonë në moshën kur është i dobë, do të edhe fizikisht edhe psikikisht. Dhe po thuaj se po në përgadit Allahu subhanu wa ta'ala se njerë ju kur të vjenë këtë fazë,
duhet me pas një konsiderat pak më ndryshe, një sjellje ndaj tij pak më ndryshe nga ajo që kur është njeriu në moshën mesatare. Mesin e këtyre gjërave do thot na mëson edhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam se po të mos ishte kujdesi Allahu subhanahu wa taala për foshnjë, do thot që janë do thot ngji për ata pleqe për gratë që janë në shtatë zonë, Allahu subhanahu edhe do thot edhe kafshët Allahu subhanahu wa taala nuk do ta lëshën të shijojnë. Do thot prapë në neve ndonjëherë po na vjen rahmeti i Zotit shkaku i pleqshëm në mesin e atyre që i numëroi Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij i mëson të sahabët e vetë që kujdesin për pleq, ku edhe vetë ishte një koqeri asaj se si duhet të kemi qasje ndaj pleqve, në qëfar mënyre të sidhemi ndaj ata. Prandaj, në qovë se bazohemi në fenë islame, e shohim pa, apo e vrejmë se nga thidhimi i shpaljes që prej kur erdi shpalje prej Allahut subhanahu wa ta'ala, deri de vdekja Muhammedit alayhi salam na vin mësime që ne këtë gjenerat duhet t'ja kushtojmë vëmendjen pak më ndryshe, të sillemi pak më ndryshe me ata, sepse duke analizuar jetën përgjithësi, pse është e nevojshme që të sillemi në mënyrë të mirë apo bujare ose të sillemi me fjalë mirë ndaj kësaj gjenerate, është se ata pas fëmirisë, do thotë pasi që ishin fëmijë u bënën burra në moshën e pjekurisë kur ishin të fortë edhe punuan, ishin të vyshëm në kohën e vetë, dhe tani nga ajo forcia që e kishin, do thotë në moshën e pjekurisë, po kaloi në një fazë ku shëndeti si çika nuk ju u lejon më të jenë aktiv sikur se që ishin. Dhe kjo ndikon pra pak negativisht në psiqikën e pleqshve dhe pikrisht Allahu subhanahu wa taala po don me na mësu se në këtë fazë kur vjen njeriu duhet ta kemi një qasje pak më ndryshe, sillemi pak më mirë, edhe të bëhemi pak më durueshëm ndaj kësaj kategorie të njerëzve. U gjendëruar duke u nisur edhe nga parimi ose hadithi i pejgamberit alayhis salatu wassalam, i cili thotë nuk është prej nesh ai i cili nuk i mëshiron të vegjëlit dhe nuk ka respekt ndaj të mëshuarve. Atëherë besimtari në këtë rrafsh, në kuadër të kësaj, si mund ta fitoj dashurinë ndaj Allahu xhallahu. Natyrisht që Allahu subhanahu wa taala në shpalljen që zbriti Muhammedit alayhis salam se sot të jau përsosa fen time ndaj juve, jo plotsova dhuntit të mia ndaj juve, dhe të për zgjova fen islame për juve se që të jetë rruga që ju do të ndiqni, është edhe ajo që Zoti na ka mësuar që në kuadër të jetës son këtë botë kemi një respekt pak më ndryshe ndaj të mëshuarve, dhe thuhet se arrihet dashuria Allahut subhanahu wa taala në thënien e Muhamedit alayhi salam, nëse ne jemi të prej atyre që i dojmë të mëshuarit, nëse na jemi ata që me dashurinë tonë, me respektin tonë, ja u tregojmë vendin e posaçëm atyre që janë do të thotë moshën e shtyer. Prandaj do të thotë mësimi që na vjen prej Kur'anit dhe mësimi që na vjen prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam është vazhdimisht ai që na mëson ka e mira. Në fundi së fundmi mirësinë që ne e kemi tek vetja jonë dhe që mundohemi me shpërndarje është ajo që na kthehet neve edhe në këtë botë por edhe në botën tjetër. Prandaj edhe mirësia dhe sjellja e mirë ndaj pleqshëve është ajo që neve na e afron dashurinë Allahut subhanahu wa taala për shkak të mëshirës tonë që kemi ndaj të moshuarve. O gjendëruar, edhe pejgamberi alayhis salam na ka thënë që ta kemi një trajtim të veçantë ndaj të mëshuarve, sepse edhe një ditë edhe ne pra do të mëshohemi. Shpresojmë tek Zoti për sa kemi jetë, pra. Dhe natyrisht edhe ne do të dëshirojmë që të tjerët na trajtojnë në mënyrë të mirë. Çfarë tha pejgamberi alayhis salam në lidhje me respektin ndaj të mëshuarve? Po hadithin e cekë parzit do të thotë që nuk është prej neve ai që nuk i mëshiron të vegjëlit tanë dhe nuk është i sjellshëm ndaj pleqshëve, do të thotë ndaj të mëshuarve. Edhe ky hadith është shumë domethënës. Në anën tjetër kemi sjellje jashtëzakonisht mira që na erdhën prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam karshi kësaj kategorie të njerëzve, do të thotë Muhamedi alaihi salam ishte jashtëzakonisht i sjellshëm. Muhamedi alaihi salam do thotë
ishte ai që ishte në gjendje të shkon tek plaku në shenjë ndërimi ndaj ati. Edhe në shumë situata të ndryshme, Muhamedi alayhis salam ishte ai që na ka treguar, si kose na thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, ju na të dërguarin Allahu të keni shembullin më të mirë. Do të thotë që të marrim mirënjohje prej tij, që të marrim shembull sjelljet e tij, se si sillet, qoftë në shoqëri, qoftë në familje, qoftë në xhami apo kudo që të jetë. E sidomos edhe në këtë aspekt, në këtë drejtim kemi edhe sjelljen e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ndaj të moshuarve. O gjendëruar, pejgamberi alaihi wasallam na ka mësuar se sillet tim të cilemi, por gjithashtu edhe se si të kemi një respekt më të veçantë. A është edhe sjellja pjesë përbërëse pra e jetës së besimtarit në këtë rrafsh? Po, padyshim. Sjellja është, do thotë, ajo që më shumë ti ndoshta i tërhek edhe njerëzit ka e mira. Ndoshta ne kemi mundësi të kemi dijeni jashtëzakonisht të madhe. Kemi mundësi të bëhemi edhe doktorat shkencave apo çka do të bëhemi me tituj. Por mungon aspekti i asaj që quhet sjellja. Dhe në sjellje jemi shumë të dobët, për shembull. E sjellja ndoshta e prish edhe atë që është më e mira tek njeriu për nga ana e asaj se çka arrin nga dituria e njeriu. Prandaj sjellja bën pjesë në ato që na e siguron dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Na e siguron edhe dashurinë e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, sepse muslimani i mirë është ai që ja udhdo të mirë të tjerëve, që ja u do të mirën edhe atyre që nuk janë musliman. Se feja po na mëson neve që të jemi të cilëshëm. Se ndoshta një ditë cilëja jo në situatën e caktuar, në momentet e caktuara, bëhet shkaktare që dikush të lakmon fenë islame, të lakmon sjelljen tonë dhe ajo të bëhet shkaktare do të që njeri të pranon islamin. E sidomos tash pasi që i kemi pleq ku në këtë kohë moderne po i lëm krejt anash, do të thotë, në bazë të asaj që ka mund të shohim, në bazë të asaj që ka mund të lexojmë në për mediat të ndryshme, apo në për gazeta ku kemi rastet ndryshme të abuzimit, apo të mosjeljes së mirë ndaj pleqve, aspekti i fesë islame në këtë drejtim, po në mëson që kësaj kategorie të njerëzve, du të tregojmë një sjellje të mirë, të tregohemi bujartë, të tregohemi, do të thotë, të urtë, durueshëm në momentet e caktuara, sepse përjetimi i asaj çka ka kaluar një i moshuar është krejt ajo që ndikon më vonë të mendon se është i pafuqishëm për me vepru diçka dhe ndikon të ajë që të ketë sjellje të ndryshme në momentet e caktuara, cilat tek ne kërkojnë do të thotë bëjmë sabër ndonjëherë. Ti ndëgjojmë përvoja jeta që ata e kanë kaluar, sidomos është shumë e vlefshme për neve, do thot tash nga jeta e përditshme nëse mund të ceki diçka, do thot është se kur ndalemi ndonjëherë me pleqe, ndëgjojmë fjalimet e tyre, apo ndëgjojmë bisedat e tyre të kaluarës, ato prjetimet e tyre janë shumë me mësime të mëdha për neve. Do thot ndoshta ne do gjëna i kemi shumë më të leksuara se ata që i kanë pas në atë kohë, po ishin shumë më bujar, ishin shumë më kursimtar të themi, më shumë e kanë vlerësuar, do thotë, begatinë e Zotit, do thotë, qoftë në ushqim, qoftë në familje, qoftë në tokë, qoftë në punë që e kanë punuar, do thotë, s'kanë pas hile, kanë punu dhe ato janë gjitha mësimet që na i përcjellin shpesh herë gjatë bisedave të ndryshme që kur na rastis të folim, edhe është kënaqësi të ndëgjohen ato, e sidomos marrin për neve mësim, sepse na nuk kemi kalu ato faza, e jemi do të thotë nëse Zoti ka shkruar që të kalojmë në ato faza, apo të vim deri të mosha e pleqëris, që bile diçka të kemi nga ajo që ka në kanë për cilur pleqë të anë. Në për të gjitha të cilët kanë kaluar ato, po mendojmë që ata kanë qenë shumë falendërus ndaj Zotit Gjellëshanu hu. Për këtë ndoshta dhe atë edebin, kulturën, terbijen të cilën na kanë dhënë, pra në rrafshin jetësor, gjithashtu e kemi nga prindërit dhe gjithashtu gjyshit apo më të moshuarit. O që nderuar, për t'ju rikthyer asaj që tham pak më parë, si ishte sjellja e pejgamberit alayhisalatu wassalam ndaj kësaj kategorie të njerëzve? Sjellja e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ishte jashtëzakonisht e mirë.
si për muslimanët, po ashtu edhe për jo muslimanët. Nëse i kujtohet edhe xhamati sigurisht në përgjithësi kanë lexuar sirën e Muhamedit alayhis salam apo i shkrimin e Muhamedit alayhis salam, rastin me Utbe ibn Rabia kur erdhi si i pari i Qurayshëve për me përcjell Muhamedit alayhis salam, do thotë ato çka kanë vendosur Qurayshit lidhur me Muhamedin alayhis salam kur filloi me i thirr në rrugën e Zotit, ai ndër të tjerat i tha, do thotë Utbe ibn Rabia, nëse je i çmendur, atëherë na të ofrojmë ndonjë mjek që mjekon nga kjo sëmundje, nëse don pozitë na të bëjmë, do thotë që ti jesh i pari i ynit, nëse e ke për qëllim me këtë që ti pretendon apo po na thirrën këtë rrugë për me u martu me ndonjë vajzë më të bukur, na ta sigurojmë apo ta gjejmë një vajzë më të bukur. Do thotë edhe ka shi gjitha këtyre që i tha Utbe ibn Rabia ndër Resulullah sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ta zbrapës nga rruga e vërtet, nga ajo që kishte marrë si barë prej Allahut subhanahu wa taala, Muhamedi alayhi salam ndëgjoj me vëmendje, ndëgjoj, do thotë me sabër, me durim, dhe në fund i tha, a ishte kjo kërkejt çka patë në thonë, po ndëgjom tashmë, tha, i tha Resulullah sallallahu aleyhi vesellem. Dhe është ajo thënja e njohur e Muhamedit aleyhi vesellem, në qovë se më ngarkojnë djelin, krahun e djathë, hënën krahun e majtë, nuk do t'ala mision në cilin më ka caktu Allah, subhanahu wa taala. Njëra prej sjelljeve, do thotë, nuk u sjell vrasht, nuk e la, do thot që ta ndërprën bisedën gjysë, po e vazhdoj me ndëgju deri në fund. E rasti me babajnë Ebu Bekrit, radiallahu anhu Ebu Kuhafe, pasi që u qlirua Mekke, do thot erdhi Ebu Bekri, radiallahu anhu, me prindin e vetë, Ebu Kuhafen, të Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Në momentin kër e pa Muhamedi aleyhi sallam, babajnë Ebu Bekrit u qunë kam, tha, pse ti e prune këtu? Unë e kisha ardhë, apo unë e kisha shku tek aj, për shkak të moshës që aj e ka, ndërse Ebu Bekri radiallahu anhu i tha, aj është ti e më meritor që të vim të ti. Dhe të të në atë moment e pranon edhe islamin, baba Ebu Bekrit, që ishte një gzim i madhë. E momentin kër e vendosi Ebu Bekri radiallahu anhu, Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem, baba Ebu Bekrit ishte pran ti, e rahatoj mirë, edhe u sjell në mënyrë më të mirë ndaj babajt e Bubekrit, radiallahu anhu. E shumë shembuj të ndryshëm që na vijnë nga jeta e Muhamedit alayhis salam, në sjelljet e tij ndaj pleqshve, sidomos ndoshta është edhe njohur ajo ilahia që këndohet plaka e shkretirës, që doli Muhamedi alayhis salam një ditë në treg edhe e pa një plakë me do strajca në dorë, duke i bartur për në shtëpinë e vet, dhe çka bëni Muhamedi alayhis salam, ja mori ato i ndihmoi. Dhe rrugës për në shtëpi, kjo plaka i foli fjalë të ndryshme, tha, ki kujdes djalë se u paraqit një njeri që pretendon se po thirë në rrugën e Zotit, e mos u ndiko prej ti, se aj po na e pri shoqërinë, se aj do thot po e shkatron, do thot po i shkatron fiset familje tona, kujdesu prej ti. Do thot Muhamedi alayhis salam, ndëgjoj gjitha këto fjalë, që i tha, kjo plaka, mirë po, me të arritur të shtëpia e saj, tha, aj plakë për cilin jetu, fol ti, oj, nona jeme, tha, jam une. E befasuar nga kjo sjellje e Muhamedit alayhis salam, e dëshmoj, apo e shqiptoj që adeti në atë moment dhe pranoj islamin. Do thot, ajo ka mendu për Muhamedin alayhis salam, nuk qenë ka e vërtet se dikush mi ndihmu në atë moment, në atë moshtë shtuar, në atë nëzëtësit, shkretirës, do thot, mi dalë ndihmë, këto e bëjnë vetëm njërës që janë, do thot, me sjellje të mira dhe që kanë mësimin, apo që ju vjen mësimi prej Zotit Gjellëshanu. Allah është Zotit Gjellëshanu u është ndëruar që edhe ne të kemi një sjellje të tillë edhe në shoqërinë tonë, por gjithashtu të mësojmë edhe fëmijët tanë, pra më të vegjëlit, që të shprehin një respekt shumë të veçantë edhe ndaj kësaj kategorie të njerëzve. O Gjindëruar, cila do të ishte porosia juaj në kuadër të këtij emisioni në drejtim të televizionit tonë? Le të jetë porosia hajeme në kuadër të këtij emisioni, që ndoshta nuk mund të arrijmë në ato që kanë arritur prindërit tanë apo stërgjyshrit tanë me fëmijët e tyre, na pak më të modernizum edhe ma shumë pa e këshyrim bashkohorën edhe kretë me kap hapin e asaj që jetojmë, dhe të të mos me lanë mangu asgjë, në anën tjetër ndikon negativisht, dhe të të në edukimin e brezave të ri.
që sa do pak të mundohemi, sa do pak do të të nëjë një kohë e vogël apo diçka të ndajmë për me eduku fëmijët tanë sepse kanë nevojë. Perëndimi apo bota moderne, qoftë rrjetet sociale, të gjitha ndikojnë negativisht në edukatën e tyre. E ata dim tash në këtë kohë që jetojmë, kryesisht janë të edukuar nga interneti, nga YouTube, edhe nga rrjetet tjera sociale që në shumë të në rasteve ndikojnë negativisht. Edhe ajo reflektohet në sjelljen e tyre, qoftë ndaj prindërve, qoftë ndaj pleqve, qoftë edhe ndaj gjeneratave tjera. Prandaj, do të thotë, ndoshta ekziston ndonjë metodë, cilën bashkarisht mund ta gjejmë edhe t'i edukojmë fëmijët tanë, t'i ulëzojmë në atë rrugë që nesër neve do të ketë dikush me në respektu. Nesër do të ketë, do të thotë, dikush që ndoshta një gotuaj në afronë si plek, apo në e liron vendin atje ku duhet, për shembull me e liru plakut vendin, ose ullëtojmë në autobus, e qohë t'i riu, e t'ja liron vendin plakut. E kjo bëhet në bastë edukatës. Veja islame këtu në këtë aspekt, në këtë drejtim në ndihmon. Pra ndaj dhe tjetë një këshirë në padrë të kësaj, dhe të mundohëmi t'i edukojmë mi tonë me frimën islame. O gjindrua, ju falimderit shumë që ishit zbashku me ne, këtu në ambit në televizionit prezenit. Falimderit edhe jo. Zotë ju shpërble. Amin. Të ndëruar të shikus, ishim së bashku me hoxën ton të ndëruar, Amir Efendi Ademi, imam në Xhamin e Re të fshatit Lubisht. Shpresojmë tek Allahu Gjeleshanuhu që ta kemi përquar mesajin e duhur deri tek ju. Deri në emisionet e radhës, ju përshëndesim me përshëndetin islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë mbeq. Mirë se erdhen mesin Ramazani plot më shirë. Televizioni i Prizrenit në bashkëpunim me Këshillin e Bashkësisë Islame në Prizren gjatë muajit Ramazanit do të organizojnë emisione me imamëve teolog të komunës sonë, duke trajtuar temat ndryshme, sociale, kulturore e fetare. Ramazani plot më shirë.